Nuk Kam je filluar vetëm. nervat, jam në një shtet që s'njoh asnjë njeri. Kam filluar sinjali i trurit nuk po më punon me nervat e trupit Po e ki nuk merak. di ku të vete. Nuk Allah di të ku ka është spitali. Nuk kam besim të vete te spitali, nuk di ku të vete, jam në fund botës. Më prut në shpinë tuaj, o njerëzit e mi, o shqiptarët e mi, më çuat me denoncime, paguat lek të më bëni dëm, vetëm se s'doja të pranoja unë ça ofronit juve. Unë doja të vija në Dubai, o vlla, Dubai të merrja. Unë doja të vija, jemi përgatitur Për gjithë. zotin, Po ikim kishim hapim ndenjtur Dubai. plazhit tërë ditën, kishim ndenjt plazhit, kishim falur namazet, kishim hecur shëtitur, kishim marrë dëve, po ata vetëm do kishin provuar të na spiononin, se janë spiuna. S'është ndonjë gjë tjetër t'i thërrasësh, spiuna janë. Nëse ndoshta ka shumë njerëz që duan të hyjnë në Guçi të respektojnë. Unë Mirë, hyj po i pranoj plaku, faleminderit shumë. Jo, E pranoj dua se shumë. janë janë gjithë pjesë e familjes tate. Janë gjithë familja jote. Pranoj gjithë secilin që do të hyjë, se çdo fjalë atyre është kurajo për ty, o vlla. Jemi me ty, duam shumë, edhe Betohem të dua më tepër mund të them si vëllezërit e mi, kam tre ikate ti për mua. Edhe respektoj Nuk familjen. kam vlla, nuk kam vlla, po faleminderit. Faleminderit shumë plaku, ajo diçka më ngroh në zemër. Unë po dal t'u jap rralla dhe tjerëve, edhe respektoj këtë familje që duan. Respektoj këtë familje vlla. T'u lëm rrallë të tjerë, dua shumë, edhe nuk je vetëm. Kalosh mirë o Flori. Gjithashtu plaku, faleminderit. Ça rri këtu Klevio duke më parë? Shko andej, bëj ndonjë gjë tjetër, ça do këtu? Dija si djalë me vlera, kisha respekt për ty Klevio. Dalësh ti të më shash mua ashtu? Ça ke Klevio, ça do këtu te platformi im? Ça do te platformi im që më shikon atë Klevio? A mos je gay? A mos je ashtu që thërrasin ata, bëj qef, ke qef të shikosh çuna? Na. Përshëndetje, përshëndetje, vëlla. Përshëndetje. Si e kalove, si je me shëndet? Po, prap ti je. si e kalon, a je mirë? Mirë, ti je? Mirë, mashallah, mashallah, mirë je me shëndet. Ka ardhë buzëqeshja, je mirë me pozitivitet. Avash, avash, se këtu ka shumë probleme, ka shumë... TikTok është virus, vëlla, kem kalu para të jetë. Faleminderit, faleminderit tim. Mm, fut të ndritare, o goç, je djalë shumë i mirë, je shumë pozitiv. Vazhdo kështu si ja ke nis. Po se një kon nga disa komentues se këtu gënjejnë shumë, po thoshin edhe parmramit Noizi, Noizi, a kupton? Kur mos Vin më shkruajnë, o, o Francesc, më shkruajnë Noizi Noizi. Po pra. Edhe unë jam tip që i pranoj tërë njerëzit. Prandaj kam thënë, nuk flas më, A dën më mirë, kush do të futet me mua në live, kush ka qef të futet live me mua, u i kam hap requestet, vetëm nisni request. A do të tregoj vaju ty diçka? Ti ndoshta edhe ke njek, ndoshta nuk e di, po Unë kam shumë vite, shumë, s'kam po 4-5 vite në TikTok, po Noizi merret me art, nuk merret me sha njerëzit o vëlla. Ai merret me art, ai e ka hy këtu. Nuk dua të flas fare vëlla, nuk Jo, dua të jo, flas për jo, jo, Noizin jo, për jo. asnjë. Jo, jo, Francesc, të lutem, të lutem. Nuk dua të flas për Noizin, nuk dua të flas për asnjërin. Kush të jetë, kush të jetë, nuk dua mos më përmend emra Francesc. Kush doj, requestet e mia janë të hapura. Kush ka qef, të vi vet. Fiks, ke drejt, fiks drejt. Ai ka ba si me këtë platformë, nuk hyn ma o goç. Francesc, po të lutem, të lutem. Mirë je mashallah, kështu mirë të ke qetësua pak, më bëhet qefi. Më bëhet qefi që je qetësua. Ti kalove mirë se të kam pa atje në aeroport të të kem njek vazhdimisht. Por me qetësi se këtu ka shumë stres, ka shumë intriganta, ka shumë këtu është gazepi, a kupton? Këtu të shiten si njerëz të mirë, ma në fund të dalin Sami, ato 10.000 euro që më dhe në fillim, kur t'i bëj ato lek do t'i kthej mbrapsht. Të kam borxh 20 luana, inshallah kur t'i kem, do t'i nis mbrapsht ato 20 luana. Nuk dua asgjë nga ty nga juve unë. Më dhe 10.000 euro në fillim, të kam borxh 10.000 euro, inshallah kur t'i kem do t'i nis. Do të nis 20 luana, edhe të lutem juve mu largoni. Faleminderit Francesc. Bina Kelmendi përshëndetje. Mirë o goç, respekte, faleminderit. Të rujt Zoti, Allahu, kalofsh bukur, respekte. Vetëm Requestat i kam të hapura, kush do nisi request. Nisni request, kush të doj më nis request.